Falënderit shumë për pjesëmarrjen në këtë konferencë që kemi organizuar sot. Sot kemi vendosur me folë në lidhje me një dokumentar të realizuar nga Gazeta Express dhe Klan Kosova, i cili dokumentar ka të bëj me pasurinë disa prej ish-komandantëve dhe ish-themeluesve të ushtrisë lindore të Kosovës, në të cilin dokumentar ka ndodhur disa... Në të cilin dokumentar ka ndodhur disa shpifje dhe tendenca në raport me lëvizjen vetëvendosje dhe po ashtu me deputetin e lëvizjen vetëvendosje, zotrin Recep Selimi. Fillimisht aty në dokumentar, duke u përpjekur që të përfshihet edhe lëvizja vetëvendosje në këto skema të cilat i kanë paraqit aty, thuhet se lëvizja vetëvendosje financohet nga kompanitë e Recep Selimit dhe aty apostrofohet kompania Drini. Këtu janë disa probleme pasi që pikërisht kompania Drini nuk ka të bëjë me familjen e zotit Recep Selimi, si dhe nuk ka të bëjë me financimin e lëvizjes vetëvendosje. Është interesante për shkak se kompania Drini një herë në vitin 2012 i ka dhuruar 100 euro për lëvizjen vetëvendosje dhe kjo është bërë pas thirrjes që na ja kemi bërë qytetarëve të Republikës për me dhënë donacione, është bërë në mënyrë të rregullt llogari bankare, por nuk mund thuhet që një kompani e financon një subjekt nëse ajo kompani thjesht i ka dhuruar në një moment caktuar 100 euro, që është një shumë simbolike. Pjesa e dytë e këtij dokumentari, pra fjala është për dokumentarin Shtabi i Milionerëve, duket sikur është bo enkas për me sulmu dhe për me shpif e me përfshi lëvizjen vetëvendosje. Kjo për shkak se pjesa kryesore e këtij dokumentarit i dedikohet kësaj çështje që po them unë dhe apostrofohet pra lëvizja vetëvendosje në mënyrë shumë të padrejtë dhe shumë tendencioze dhe ne konsiderojmë që kjo është në linjë me tendencat e vazhdueshme të Gazetës Express për të shpifur ndaj lëvizjes vetëvendosje. Për këtë çështje ne kemi deponuar me 10 herë padi penale, si dhe ankesa në Këshillin e Mediave të Shkruara dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë për shkak se mendojmë që ky portal është duke i shërby pushtetit në një mënyrë jashtëzakonisht ulët, duke shpif dhe duke thënë të pavërteta në raport me lëvizjen vetëvendosje dhe krejt kjo po bëhet për shkak se tashmë është i njohur dhe i pamohueshëm fakti që lëvizja vetëvendosje është subjekti më transparent në aspektin financiar prej gjitha subjekteve tjera dhe këtë jo që po e them unë ose që po e thot dikush i vetëvendosjes, por e thonë të gjitha organizatat e shoqërisë civile, të cilat janë të ngarkuara me monitorimin e financave dhe shpenzimeve të subjekteve politike. Na jemi subjekt i cili në vazhdimsi i kemi publiku edhe pa na kërku fare KQZ-ja, i kemi publiku shpenzimet dhe financat tona në faqen tonë televizjes dhe jemi të gatshëm ta bëjmë këtë kurdo herë që na kërkohet, madje edhe pa na u kërku. Dhe pikërisht kjo transparencë dhe pa korruptueshmëri e lëvizjes vetëvendosje ka tentuar të goditet në mënyrë shumë të ulët dhe shpifse nga dokumentari Shtabi i Milionerëve, pjesa e dytë i realizuar nga Ekspresi dhe Klan Kosova. Unë nuk do ta zgjas më shumë, do t'ja kaloj fjalën deputetit Recep Selimi dhe pastaj do të jemi të gatshëm për pyetjet të juaja eventuale. Faleminderit. Faleminderit shoqë. Përshëndetje për ju të gjithë. Tanë, unë do të përpiqem që të ndaj me ju në formën e shkruar, siç kam bërë gjithë ato çfarë do të them, për shkak se mund të jem më i presuar në ato çfarë do të them, se tema është kjo e gjan. Mes sa keni pojë. Pra, unë jam këtu për të folur lidhur me disa të thëna në javët e fundit, sa i përket, siç tha dhe Frashri, një materiali mediatik i quajtur Shtabi i Milionerëve. Konkretisht, lidhur me transmetimin e të ashtu quajtur Shtabi i Milionerëve nga Express në Klan Kosova me 10, përkatësisht me 17 prill të këtij viti. Unë jam këtu që për hir të opinionit, për hir të votuesve dhe për hir të vërtetës, të deklaroj edhe një herë publikisht pasurinë time. Pra atë çfarë kam deklaruar në agjencionin kundër korrupsionit. Unë marr përgjegjësi vetëm për veten time dhe për atë çfarë më ngarkon ligji dhe mandati im si person i lartë publik. Sipas obligimeve të mia, pra sipas obligimeve që kam si person publik, kam deklaruar gjithnjë në kohën e duhur pasurinë time pranë agjencionit kundër korrupsionit. Në ndërkohë,
nuk marr asnjë përgjegjësi për askën tjetër dhe për cilin do të përmendur në atë material. Për pasurinë dhe bizneset e askujt tjetër, qofshin ato të miqve të mi, vëllezërve, farafisit, të njohur apo të panjohur, pra për pasurinë e tyre, nga e cila nuk përfitoi asgjë dhe për të cilën nuk kam kontribuar asgjë. Të ke fundit, ato janë të tyret dhe ju të mijat. Unë as nuk dua e as nuk kam të drejtë të përgjigjem për pasurinë dhe bizneset e huaja. Por, ato çfarë unë dua të bëj sot, është që për hir të opinionit dhe medjave, dhe të votuesve, televizive vendosje, që me kanë besuar mandatin tim bashkë me deputetët e tjerë të grupit parlamentar, ta konfirmoj edhe një herë se unë kam një shtëpi, një banesë, një vetur, 30 ari tokë bujësore, 3 ari truall, një pagë mujore të deputetit, ku në total vlera për afërt i bie 194.000 euro. Pra, unë nuk jam milioner. Në kuvendin e Kosovës, ku unë jam deputet, si pas deklarimeve të tyre të sësit veç e veç, janë 106 deputet që kanë deklaruar pasurimet madhe se sanë. 106 deputet. 7 për tyre kanë deklaruar pasuri si për 1 milion. Pra 7 për tyre janë milioner. Rrëth 20 për 120 deputetve kanë deklaruar pasuri të për afert me mua, dhe vetëm 14 nga ta kanë deklaruar rrjedhimisht kanë pasuri më të pakt se sa kam unë. Para që sa kam mbajtur përgjegjësi publike, pra që nga viti 2010 kur unë kam përgjegjësi publike, mandatin e parë deri më sot, pasuria ime e deklaruar në 2010 deri më sot ka rënë për afër 200.000 euro si pasojë. Pra nga 390.000 euro në vitin 2010 ka rënë në 194.000 euro në vitin 2015 për shkak se në vitin 2010 ka qenë edhe e deklaruar pasuria për bashket, nga të cilën sot nuk e kam dhe nuk e përfitoj. Po ashtu, gjatë mandatin tim në përgjegjësi publike, unë nuk kam asnjë biznes aktiv. Ndryshe nga e çfarë thuhet në materialin i quajtur shtabi milionerëve. Unë nuk kam asnjë restorant, për ndryshe çfarë thuhet atje. Unë nuk kam asnjë fabrikë, për ndryshe çfarë thuhet atje. Fëmijët e mi nuk studiojnë dhe nuk shkollohen në asnjë shkollë private, siç thuhet atje. Fëmijët e mi janë nxënës të shkollës Ismail Qemali në Prishtinë, pra shkollë publike. Aktiviteti biznesit tim dhe familjar i zhvilluar gjatë periudhës para se të jem deputet ka qenë i ligjshëm, biznes i cili ka pushuar se funksionuari që shkoh me parë para se unë të vendos të kërkoj mandatin si deputet. Sigurisht, biznesi im familjar nuk ka qenë për kompjuter të përdorur second hands, siç ka të tjerë që e kanë deklaruar. Që prej se kam mandat si deputet, unë nuk kam të ardhra tjera përveç pagës e deputetit. Çka do që ka për te deklarimet mija në agjensin kundër korupcionit, unë marë përgjegjësi penale dhe politike deri në dorëzimin e mandatit tim si deputet. Po ashtu, çka do që pretendohet për te kësaj, që unë e deklaroj, thras prokurin që të hetoj me njëherë. Nëse do të vërtetohe e kundërta, unë qysh sot do të adresoj mandatin si deputet, sepse votuesi televizis vetë vendosje nuk do të ameritonin që ti përfaqësonte një deputet i cili fsheh pasurinë e ti. Kretë që ka flitit aty për mua dhe për levizin vetë vendosje, është një projekt i konstruktuar politikisht nga dikush që dikur i shihej dora, por jo koka, kurse tash ju pa veç koka në këtë dokumentar dhe jo dora e ti si mjeshtër i ti dokumentari. Te jeni të bindur se po të kishte diçka sa do pak të vërtet për fshehje pasurie apo të ngjajshme,
Mua, presi jam deputet televizis vetëndosje, do të ma kishin ngritur qysh mëti akuzën dhe sët do të isha jo këtu pranë jush, por pranë ndoni gjykate tjetër. Se cili për nesh, është pëllirin e shprejes dhe veçanërisht pëllirin e medjas. Kjo liri duhet mbrojtur me gjdo kusht e me gjdo ligj. Po ashtu, me të njëjtin përkushtim, duhet mbrojtur edhe e vërteta. Ka subjekte afariste në Kosovë, nën alibin e mjetit të informimit, që posulmojnë edhe të vërtetën, edhe lirin. Duhet të ndalim në një fragment nga shumë ato të tjera që fare ky material është shpërndarë në media në dy seri në javët e kaluara. Pra duhet të ndalim vetëm nga një fragment edhe gjithsesi nuk është i vetëm. Në material është apostrofuar emri i Bardhyr dhe Rada Zajmit, duke lënë të nënkuptohet marrja nga ta e shtëpisë në formë jo ligjore. I kujtoj opinionin se çifti bashkëtor Zajmi kanë vdekur shumë vite para luftës. Shtëpinë në të cilën unë sot banoj, familja ime nuk e ka bler nga familja Zajmi, por nga Bajram Krasniqi, i cili sot jeton në Dardani. Kjo është e vërtetueshme, lehtësisht nga kushdo, po ashtu edhe nga ju. Njëkohësisht, kërkoj që secilit person dhe biznes që është përmendur në atë material, t'i hetohet se cila është pasuria, pronësia, prejardhja edhe çfarë do tjetër. Kjo do të ishte e domosdoshme, sidomos tani kur përmes shpjegimeve dhe përmes publikimeve të tilla tentohet të hidhet balt mbi të tjerat me agjenda politike. Pra, jemi ne ata që kërkojmë të hetohet gjithçka duke mos e përjashtuar edhe aktin e shpifjes për agjenda politike. Këtë shpjegim po e bëjmë jo për t'ju shpjeguar akuzave të ulta, po për t'ja kthyer gjoksin e jo shpinën çfarë do sulmi që na vije neve si persona politik, si deputet dhe si organizat politike. Gjithë këto sulme vinë në vardhën e sulme publike që nuk kanë filluar sot kundër meje dhe kolegëve të mi në levizin vetëvendosje, sulme që kanë qëllim të më dëmtojnë mua e para se gjithash për mes meje të dëmtojnë levizin vetëvendosje dhe kauzën e saj. Për çfarë do veprimi tim ligjor në mbrojtjet së vërtetës, do të njoftoni në të ardhmen. Faleminderit.